gjithë faktorët ndërkombëtar të interesuar për fatin e kombit shqiptar janë për një unifikim të gjithë faktorëve politik dhe ushtarak në Kosovë. Më vjen mirë që po të ndodhë ky unifikim është në përputhje dhe me përpjeket e të gjithë partive politike në Shqipëri, të cilët prej kohësh në unison kanë kërkuar një unifikim të tillë. Bile do arrija deri atje të thoja sa që ky koordinim duhet kishte ndodhur dhe më parë,